mëngjesi. Faleminderit që jemi ne sot. Mirë se ardhat. Mirë mëngjesit dhe mirë se u gjet. Mirë mëngjesi, është kënaqësi që të jemi sot me juve. Edhe për ne që jeni këtu me në studio, si ja keni nisur mëngjesit, besoj tashmë jeni në këto përgatitjet, në këtë vazhdim aktiviteteve apo jo. Po, për gjatë gjithë javës duke filluar nga dita e hënë, jemi në vlugun e madh të përgatitjeve në organizimet e manifestimi tradicional kulturo-sportiv Flekadoni Karadokut, i cili ta është manifestim gjithkomtar dhe mbohet në vitin për vitin e 20 me radhë, është viti jubilar, për të nderuar dhe personifikuar veprën madhore të dëshmurit të kumbit Niazi Azemi, komandant Mjekra. Këtë vit shënon edicionin e 20 që mbahet, apo jo, çka ka sjell këtë vit të re diçka, edhe si po vazhdon deri më tash? 26 dhe përfundoi, po vetë se ka nis aktivitetet. Po, manifestimi i Flekadoni Karadokut ka filluar me datë 21 mars, me hapjen e manifestimit dhe dhezjen e Flekadonit, dhe do të vazhdoj deri të shtunën me datë 26 mars, kur është edhe dita finale. Për gjatë gjithë javës, kemi aktivitetet të shumta, dje ishin garat e recitatorve, me pjesë marrë nga shumë komuna fqinje të vitis, sot është ura e madhe letrare, me pjesë marrë poete shkrimtar nga gjitha trujës shqiptare, dhe nesër me datë 24 mars, fillon edhe festivali i Flekadonit të Karadokut me pjesëmarrje të shoqërive kulturo-artistike nga gjitha trujet shqiptare dhe natyrisht me datë 26 mars është dita finale ku në mëngjes në ora 10 filloi me homazhe tek varrezat e dëshmorëve, vazhdojmë në ora 11 me akademi përkujtimore dhe në mbrëmje është nata finale e festivalit Karadokut. Për më shumë për festival, mund të na flas edhe për Gjeci për Kulturë, Ismet Sejdiu, i cili është edhe drejtori festivalit dhe është edhe më ngjarje me rrjedhat dhe aktivitetet që do të zhvillohen për gjatë këtyre 3 ditëve. Patjetër, drejtor, po drejtohemi kështu edhe ne me këtë titull, duke qenë se është me karakter garues, tashmë kanë filluar si po shkon kjo pjesa, klasifikimi, ndarja, kush bën këto për zgjedhjet si do të shkoj për ato fituese në fund të gjithë festivalit. Faleminderit, ashtu si që përshkruajti në Via Trasha, drejtori i Drejtorisë për Kulturën dhe Sport, zotri Valmir Sahiti. Kjo pa dyshim se është një ngjarje madhore në komunën e vitis kulturore dhe sportive, do thotë Flekadoni Karadokut, si vjetë është vit jubilar, ku performojnë grupe artist nga mbarë trevat shqiptare, do thotë me vjetra dhe cindra artist gjatë kësaj kohë, duke bërë komunën tonë, do thotë si një ngjarje më të rëndësishme kulturore për asa ko sa zgjat manifestimi të dhëtë për mbarë trevat shqiptare. Dhe unë kisha dasht me përmend fillimisht karakterin e këti manifestimi, do thotë personifikon veprën madhore të komandant Mjekrës, do thotë dëshmorit kombit Niazi Azemi, i cili rjedhë nga një familje mesatare me gjendje ekonomike, por me tradita të larta adetare dhe komptare. Niazi Azemi u lindë në vitin 1970, ku në fshatin e tij të lindis në fshatin Mugill, ku kreu shkollën fillore dhe shkollën e mesme e vazhdoj në komunën e vitis. Ishte pjesëmarrës i shumë demonstratave të cilat organizohen në vendin ton, ku në vitin 1989, do thot me 28 mars të vitit 1989, kur bëj në Kosovë, ishte ngjarje kur bëshin ndryshimet kushtetuese dhe me dhunë mirët nga okupatori serb kushtetuta e Kosovës, Njaziu në demonstratat në Ferizaj plagoset në krahën e djathtë dhe në ftyrë dhe shkon përshërim në Sloveni. Dhe më pas, Njaziu kyqet, do thot, prirjet e tira, e ti si adetar, kyqet në radhët e para të luftës e ushtrisë shkrimtarë të Kosovës me 18 prill të vitit 1999, ku vazhdon në brigadën Bedri Shala 134 të zonës operative të Karadokut. Pastaj qysh në levizjet e para, do thotë për luftën në Kosovën lindore, kyqet në brigadën 115 Karadoku dhe bie heroikisht për mos vdekur kur me 26 mars të vitit 2001 dhe la pas vete
do thot 4 bashkëshorten dhe 4 fëmijë, kosovarën, kosovarin, flamurin dhe Lirdon. Mirë, normalisht kjo histori pastaj tregohet edhe gjatë ditëve të festivalit, apo jo, duke qenë se po ja kushton një festival të tillë gjithë historisë së këtij komandanti me heroizmin e tij. Ashtu siç e përmendi edhe drejtori, do thotë ne kemi filluar këtë iniciativë për organizimin e këtij evenimenti kulturor në komunën tonë në vitin 2002. Dhe kishim fillu në muajin mars, do thot sepse muaji mars për ne shqiptarët është një muaj i vujtjes, i emocione, por edhe i krenarisë madhe. Do thot muaji mars i komandantit legendar Adem Jashari, por muaji mars edhe i komandantit Njazi Azemi, komandant Mjekra. Dhe si që përmeni gjitha në gjarit, me 21 mars do thot kemi bo hapjen, një madhështore, do thot, me dhezin e flakadonit, dhe kishim garët me nëzëns, kurse sot prej orës 6 meti kemi orën e madhe letrare, ku prezentojnë shqiptarë dhe poetën nga mbarë trevat shqiptare. Pikrisht nesër do të bëjmë hapjen e festivalit manifestimi flakadoni i Karadakut, dhe ku do të performojnë këto grupe dhe ansamble nga trevat e ndryshme shqiptare. Janë edhe nga Kosova edhe nga rajone, po. Apo jo? Po, hapjen e bojmë me ansamblin e këngëve dhe valëve nga vitinje, do thot Kemal Azizi, është jashtë konkurences, në garjen ansambli këngëve dhe valëve Hasan Prishtina nga Vështria, pastaj Tingujt e Vendlindjes nga Stragova, Malcorin nga Gjonaj dhe AKV Gjilani nga Gjilani. Pastaj, mbrëmja e dytë e festivalit ka këtë radhitje, pa, janë të mbushura me aktivitete edhe shumë personazhe që do marrin pjesë, siç mjek edhe grupet po ashtu. Qendra kulturore, do thot me 25 mars, është jashtë konkurrencës Ana Morava. Shoqëria kulturore artistike Preshevë nga Lugina e Preshevës është në konkurrencë, do thot në garë. Po ashtu është ansambli Koha nga Tuzi i Malit të Zi, ansambli Shpresa nga Sruga, ansambli Troje Tona nga Olçini, dhe shoqëria kulturore artistike nga Plava. Gjithashtu në mbrëmjen finale kemi këtë renditje. Shoqëria kulturore artistike Jonas Ramadani nga Smira, pra tri i kemi të komunës tonë, do thotë janë që të cilat do të bëjnë hapjen çdo mbrëmje. Pastaj janë ansambli i këngëve dhe valleve Kastriotit nga Ferizaj, ansambli Bajram Curi nga Prishtina, ansambli Trad Folk Tirana nga Tirana, dhe ansambli Musafer do tjetë ansambli Shota i Kongo dhe Valë. Ditë të mbushura me shumë aktivitete dhe shumë grupe cilat të bëjmë pjesë e këti eventit të mi ashtu. Tash më kam betur edhe disa dit para përfundimit, po pësej që do shkoj gjithë shka mirë, apo jo, dhe si që keni bëjt. I kemi bërë gjitha pregaditit e duara dhe gjithë shka është në nivel që të mirë prejsim njërën sa më mirë dhe sa më të njëtesh me gjithë musaferët. Për gjatë këtyre ditëve vitia është vatër dhe qendër e kulturës dhe sportit, jo vetëm për vitin, po për gjithë Kosovën, sepse kemi musafir nga mbarë trojës shqiptare, po natyresht një falendrim shumë i veçantë shkon edhe për institucionet komunale të vitinës, për shkak që manifestimi Flakadoni i Karadakut mbohet në përkujdesin e kryetarit të komunës për 20 vite më radhë, këtë vit mbohet në përkujdesin e kryetarit të komunës Zotri Cokol Haliti, dhe natyresht edhe një falendrim shumë i sinqertë për gjithë qytetarët e vitinës, për mikpritjen të cilën din vetëm ata, për shkak që vitia ka tradit mikpritjen dhe për gjatë këtyre ditve, thashë dhe herët, vitia ka mosafir nga gjitha trojës shqiptare dhe vërtet edhe qytet një shtëllisur në mënyrën më të mirë të bukur dhe për gjatë gjithë këtyre ditve jam i bindur që qytetarët e vitinës dhe gjithë të praneshën do të knoqen me një program të pasur kulturë artistik. Një bravo për qytetarët e vitisë, po ashtu edhe një ftesë themi ashtu edhe për qytetarët e qyteteve tjera të Kosovës që mund të bëjnë pjesë e eventit edhe për këto ditët e mbetura.